e shkollës së mesme Drita, Kërçovë, nga klasa 2-4. Njësia e sotme mësimore është 14 vjeç dhëndër nga Çaiuri. 14 vjeç dhëndër është komedi përbërë prej një akti dhe katër pamjesh. Tema e komedisë është martesa në moshë të papërshtatshme. Autori vete paraqet problemin shoqëror, zgjidhje nuk ka sepse vete e shohim në pamjen e katërt se Gjinoja me Marigonën lidhin bashkëshortësi. Personazhet kryesorë janë Vangjeli, Tana, Gjino, Marigona, Kotja, Milona, Viti, Abazi, Nuni, Abazi, Nuni etj. Pra në vazhdim nxënësit klasës sime do t'i lexojmë disa fragmente nga 14 vjeç dhëndër. Ngjo burrë. Ç'ke moj grua? Jam sëmurë. Që kur, ç'thua? Ç'them ja që them që jam sëmurë. Po tani vallë, ç'pësove? Gjithë ditën ç'kish bërë ti për bar e dru s'vete dhe qa se nuk flete. Tërë ditën nga se qetë dhe drekë e darkë bëj vetë, gjithë puna përmi mua. Përse të ka marrë grua? Gratë për punë po janë. Edhe burrat të hanë dhe të rrinë natë e ditë. Mos më bën të të godit, se zakon s'e harrova. Sonte shumë të durova, dhe hundë as më heq dot kurrë, ç'ke që s'pushon duke qarë, nga u ç'të lig ke parë. S'të kam lënë si të tjerë, nuk ika kurrë nga fshati, e as të shkoj inati. Bjer e fli, mua s'më flije. Nesër posa që të gdhihen, do të dërgoj djalin me vra, të bjerë jatron pra. Cin jatro? Adhamut. S'e shoh dot me sy ç'i futën, as për mace s'i vë besë, si jam se jam e sëmurë për jatro, po të më dëgjosh një fjalë. Fol, ç'do të thuash vallë, të gjithë ç'duhen i kemi. Sa që e ndyrë të havjerë, gjë i darkë përpara, po tani ç'të bëj më parë, në vesh të jem në ndër arë, të të bëj dhe drekë e darkë, tani s'mund se jam më plakë. Plakë, si je plakë moj grua? Të të vijë keq për mua, punët janë të rënda, s'punoj jashtë dhe brenda. Puno sa të duash vetë. Kjo punë s'bëhet kurrë, po djali na u bë burrë, ndaj të lutem ta marton, erdhi dita të të gëzon, ne pa nuse pse të rrimë, kur të kem nuse ndihmë. Punë të bën vetë, nuk rroj më më jetë, pse s'më flet? Ç'të them moj grua, çuditem me ç'fjalë thua, 14 vjeç djalë do ta martosh? Sa jam gjallë, dua të gëzoj si mëmë. Eja të bijmë të fle. Ti ç'më thua, unë ç'them. Ç'ke që ta, që qan tani më? Ku të mos qaj unë e mjera, unë të flas me Perëndinë, me Perëndinë ti më flet fjalë të tjera. Eja moj grua ndër mendjet. Çuditem me kokën tënde. Sa do çahe greu bjen. S'je baba si të tjerët, thuam për Perëndinë se s'do të martojmë Gjinë? Është i vogël moj Tano. Ç'thua, pash shkoi shtatën me mua kur e u martove, sa vjeç jeshe mos harrove, tani për djalin tonë do të ndrojmë zakon? Mos kërko ç'bënim një herë, bash shiko ç'bëjnë të tjerë, shiko bëjnë rrënjë dalë, nuk ka dhe ai djalë. Kur i thash të martojmë, le të bëjë si të dojë. I morëm mend gra të bukura njëri që gjete, ai të kishte mend për vete, nuk e shkatërronte shtëpinë, sa kish marrë po poropotinë, mendje prishur, zemërligur, e la të shoqen dhe iku, e zeza grua se ç'hoqi, 20 vjet e la i shoqi. Tani le bëjmë mënjanë dhe hajde të flemë pra. Dhe mua më marrtë lumi. Pa, dhe nesër kuvendojmë. Djalin do ta martojmë. Pa të shoh. Ç'të shoq? Nuk do të më dëgjosh? Dëgjo dhe mua një herë. Të dëgjoj po hajde bjer. Të të vi po të më aq fjalën që do të martojmë djalin. Puna s'bënte me një natë, do menduar gjerë e gjatë. Ç'do menduar pa më thua. Ç'vajzë do t'i japëm grua. Mos e ki këtë qedër. Djalin tënd kush s'e merr, unë nusen ja kam gjetur. Ja ke gjetur, po ç'e thonë? Çupën e Gjitonit tonë. Cin çupën, Marigona, çupën e zotit Kore? E bukur e punëtore, mos pyet se ç'grua është si për ar dhe për veshtë, punët e saj s'gjen në jetë, punon vetëm sa vjetë. Në do të më dëgjosh mua, Gjini ka tonë të marrë. Ti pse s'e do Marigonën, ajo nuse bë për mua. Po është e madhe moj grua, 20 vjeç. Kaq e dua, nuk ma nuse për sisë, po për punët e shtëpisë, të di të ngas qetë, se si nuk mund t'i ngas vetë, ti na bjer dru nga mali. Mirë, ti po ç'tho djali? Do mos që të doja, kur pse kuvendon kështu mor burrë, pyetet fëmija kur? Moj grua, bën si të duash dhe më qan si t'i kesh vetë, tani pse qan? Qan nga gaz. Ç'thot kjo murtaj? Ujku të të haj. Tutje moj mëndatë, kam ardhur me natë. Thuaj si të duar se u do të bluaj. Moj grua e ligë. Moj sterrë, moj natë. Moj gojë lopatë. Moj bythë e kusisë. Tmerr i njerëzisë. Na, por ato paç kur kërkon të shaq. Tutje moj zagare. Tutje moj murdar. Ik moj bisht përdredhur. O moj brasnjë e hedhur. O moj vjedharake. O moj shulanake. Ç'keni që thërrini, pak turp nuk keni? Jeni kushërira dhe silleni si plehra. Të të trashëgonë, si deti shtonë, me jetë të uronë. Vetë e xhironi. U paç të rroni, gjithë të gëzoni, ti me nusen djalën dhe fol dy fjalë, të mos ketë frikë. Ngrihu më me ik, lozë në një lodër, të dua si motër. Që motër më ke mua, o e, o e lume e përrua, ti më more grua. Pse u zemrove dhe u hidhrove, kur s'lë në një lodër, të dua si motër. Të dua si më, po hajde të fle, se më morri gjumë.